Kryeministri i Kosovës Albin Kurti i ka bërë thirrje Serbisë që t'i ndalojë menjëherë nxitjet për dhunë para se të ketë humbje jete. Kjo thirrje e Kurtit vjen pasi të hënën u sulmua me granata dore objekti i komunës së Mitrovicës së Veriut. Kurti shprehet se mbrëmjen e djeshme komuna e Mitrovicës së Veriut është sulmuar me dy granata dore duke shkaktuar dëme në vetura që ndodheshin afër. Fatmirësisht asnjë person nuk u lëndua, por mund të kishte ndodhur lehtësisht. Mëtej Kurti i bën thirrje Serbisë që menjëherë të ndalë nxitjet për dhunë para se të ketë humbje jete.